Përshëndetje, jemi shumë të lumtur që jemi Color Day sot. Po që da vini momentalisht. Edhe si çfarë them, është parti, është parti. Serafis Arkiti për ta thënë. Ah, skuptova si gjë, edhe një herë. Po më mendi kemi ardhur për suportojmë Davidin dhe po përgatitemi për më vonë. Dark në orën 10 ose diku më para pa. Do jemi bashkë me mbarë duke e bërë zjarr atmosferën. Kur të performoni ju, në çfarë ore konkretisht? Ah, supozohet nga ora 10 e darkës. Në do gjy. Kemi dhe një surprizë, se ti on DJ të shëshërojt me një drummer. Në gjë e veçan, edhe da e një qka ndryshe. Do kemi fshek zjarë, cica, uje! Po pa tjetër që po, ajo që ne ofrojmë. Do jetë zjarë, zjarë. Asë që diskutohet. Jemi zjarë sot. Shumë zjarë. Atëherë, me si do presim të dëgjojmë një përshëndetje për Top Albania Radio? Okej. Një përshëndetje shkon për Top Albania Radio, veçanti për Albanën, themi drejtën, si dhe për gjithë pjesëtarët e tjerë të radios. Ata që dha Serafini, veç për Albanën. Faleminderit.